Auditi brendshëm në Ministrinë e Financave ka dhënë alarm agjensitë ligjzbatuese të shtetit shqiptar për abuzimet në tregun e lojrave të fatit. Auditimi është shkryer në njësinë e mbikëqyrjes së lojrave të fatit, si dhe në drejtorinë operacionale, ku dy drejtuesit e këtyre njësive, përgatësisht, kreu njësisë mbikëqyrjes Besnik Çobaj dhe kreu njësisë operacionale Nikolin Gjeka, janë gjetur me shkelje e deri në shpërdorim detyre. Sipas Ministrisë së Financave, këta dy drejtues kanë shkaktuar një dëm ekonomik ndaj shtetit në vlerën 2.6 miliard lek. Menjëherë dy drejtuesit janë pezulluar dhe për tash dorëzuar kallëzimi penal në prokurori. Televizioni Ai Report ka siguruar një kopje të kallëzimit, i cili mban firmën e Ministrit të Financave Shkëlqim Cani, si dhe është dorëzuar më datë 9 tetor. Në kallëzim, Ministri Cani shpjegon se dy drejtuesit nuk kanë kaluar për ekzekutim ose nuk kanë ndjekur ekzekutimin e akt kontatimeve që janë bajtur nga ana inspektorëve të tyre ku janë konstatuar makina lojrash fati pa licencë që janë objekt konfiskimi. Si rezultat i mosveprimit të tyre, buxheti i shtetit ka patur një dëm financiar në masën 1.8 milion euro, ku përfshihen detyrimet papaguara dhe penalitete. Sipas kallëzimit, nuk është zbatuar në asnjë rast nga zyrtarët e sipër përmendur mbledhja me force detyrimeve nga debitorët dhe evazorët në shumë vite. Fill pas këtij kallëzimi, strukturat e policisë së shtetit dhe organet tatimore u hodhën në teren me operacionin e koduar Fund Marrëzis, ku deri më tani i janë bllokuar 299 subjekte, proceduar penalisht 406 persona, si dhe bllokuar 2315 makineri dhe pajisje bigjozi. E për të njëjtat arsye, prokurori përgjithshëm Adriatik Lalla ka takuar drejtorin e policisë së Tiranës, Ardian Çipa, ku për 45 minuta kanë diskutuar mbi operacionin Fund Marrëzis. Nga kreu i akuzës, në takim është kërkuar që nga oficerët e policisë gjyqësore të plotësohen në mënyrë korrekte kallëzimet që prokuroria të ketë mundësi të hetojë dhe dërgojë para drejtësisë çdo shkelës të ligjit. Në të njëjtën linjë, numri 1 i policisë së Tiranës ka garantuar një bashkëpunim maksimal me kreun e akuzës, si dhe ka kërkuar që kallëzimet e bëra deri më tani të hetohen në një kohë të shkurtër për t'i dhënë fund kulturës së pandëshkueshmërisë.